Mi aftojnë vëtëm pakore e shëshiu që gjëndja rrugve në disa zonat të qytetit të shkodrës të rikthet në përmbytje. Njëra prejtur e shrruga amanave në lajën kires, ku situata vështirëso shumë për banorët e saj. Në këtë rrugë nuk është bërës një ndryrhyrje prej vitesh, pavarësisht kërkesave të vazhduashme të qytetarve në adres të bashkis shkodrë. Si pasoj amortizimi shumë vjeqar, rruga është këtër në gropa apel Gjohuit, dhe gjë së e mkaq, por shqetsim për qytetarët është dhe bashkimi lëkurave të zeza me ato të bardha. Ata kanë humbur besimin se mund të përmirësohet kjo gjendje, pasi ka vite e vite që e ngrenë zërin dhe asgjë nuk ka ndryshuar. Unë se ka marrë 45 to, kam marrë të shkatër dhe të pes vjeti të, që i kam marrë të isun, unë halos kam pa një dorë që e unë këtë rëgjit. i banjet ku i kej, për gjatë rrugë, zë me thanë të një të banja, shifte një tja vini të kalojnë dhe shkojnë dhe e Absolutisht asë i zgjidhja s'ka. Shumë, shumë me gjithë qërë. E njëjta, njëjta është. A shef në i gjatë që javu? Halo, i kështë të duatë është, dhash, e nuk kalohet. Për të zëmë është ku natën, ku në tecë hodhjës, për thëmë më vërë, këtu bëhet, këtu në në shkëm për që rapsh. Janë të bashkotona me të në të bërë dhe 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 Si kjo rrugë janë të shumë të në qytetin e Shkodrës, në ditët me reshë shiu, e veçenërish gjasin e sëdimrit, kthehen në stres për shdo qytetar, pasi nuk kanë mundë tjetër përveç bashkjetesis me gropat dhe pelgjit e ujt, pavarësish premtimeve të bashkis për ndërhyrje.